7 ditë në protest për vrasjen e Klodian Rashës, kërkohet largimi Ardi Veliut. Për të 7 ditë me radhë, qytetarët kryesisht të rinj kanë dalë në shesh për të protestuar për vrasjen e Klodian Rashës. Ata kanë dalë në sheshin Skënderbej dhe vjojnë të kërkojnë largimin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu. Duket se strategjia e protestuese ka ndryshuar që prej ditës së djeshme ku nuk u shënua asnjë incident. Ndërkohë policia thotë se organizime të tilla në kohë pandemie janë të jashtëligjshme. Sa ka ish lidhur me kërkesën për largimin e kryepolicit Veliu, kryeministri u tha dhe sot në konferencë tha se diçka e tillë nuk ka për të ndodhur. Thank you.